Atë elementi i parë. Unë deklarova në lidhje me fshehjen e të ardhurave që nuk kam realizuar asnjë të ardhur, përpasoj as kam marr, as kam kthyer asnjë para në lidhje me këtë çështje. Dhe thash shprehimisht që ishim me dy çështje të përkatëse dhe me çështje të tjera civile, familjare, kujtim tregtare në proces negociate. Dhe në proces negociate, është proces paraprakitetor. Çfarë janë këto shuma? Këto shuma nënkuptojnë një diskutim i të cilin se janë bërë shumë takime, që nuk ka sens që të hyjmë detaje çfarë është diskutuar. Nënkuptojmë dy dallime të mëdha. Çështja e parë është një çështje komplekse me 13 të dënuar dhe me siguri për kompleksitetin që ajo ka sipas vlerësimit të opinionit të dhe vlerësimit të ekspertëve të mi, sepse unë nuk jam profesionist i fushës, unë jam thjesht pronari majoritar ose ortak majoritar i studisë ligjore dhe si till kam të njëjtat tagra dhe mbrojtja që kanë avokatët në ligjin evokatis për liri negociative, për konfidencialitetin etj. Janë të tilla që deri në këto dy në shkallën e tretë, në shkallën e zëvendësuar teorikisht mund shkonin deri në një X kufi, të cilin unë sot se mbaj mend se mund të ketë diskutime të ndryshme. Është një diskutim për një person, për 13, për dy persona, për 13 persona, pra totali i çështjeve të kësaj natyre, të cilat për shkak të them një detaj, mendohet që janë kamiona me dokumenta. Pra çështja është e madhe, komplekse me shumë element dhe me shumë persona. Por kush e ka caktuar në Republikën e Shqipërisë një kufi të kontratave? Askush. Palët diskutojnë, aq më tepër që ishim në nivel diskutimi. Kaq mund të thoj për çështjen.